se me ty ishi marrë vesh shumë let. Si? Ti vesh su më ngën, mu që jam të thonë, se ishi marrë vesh shumë let. Po e mora vesh, po e ke dhe e donë, them sa për 35 persona, po të filloj të aktivizohet. Po po dhe, po tash, që kjo është ideja, qëre, 4 vita në ashtu. A e di pse, a e di kush është problemi. Problemi me madhë është jemi miq, më thonjë za, këtu, a kuptojnë që kuptojemi. Se mos t'ishim kuptu, ishim honë të tërdi. Pa marrë pa asyqë, edhe më së me konë miq, kër e kini person që s'kuptu, edhe me pos miq, kër e kini person që s'kuptu, t'i plasë, t'a plasë të dhe në borë. Si ardi mu. Tëm thënë ma plasë. Pasha zotin, ajo Adre, do me thonë ajo njëri ma së di që njërës. Jo, e di qa merë di keqë mu. Asë kuptën, asë do me kuptu, edhe e merë një fjallë edhe ndryshën që s'ka që vetë. Po ju, pëse i keni thënë në fillim fare që, për shëmbull, Loja mund ju dëmtojnë muzikë? Ja, si kena thonë muzikë. I kena thonë kemë në të mjë dëmtu edhe jashtë mi qitë shumë keqë. A jashtë? Po dhe si qift. Jonë muzikë. Jo, bënë muzikë se u vëzamë. Kështë ka përmenë muzikë, mërë. O, shpirt, kur diskutimi u konë që ti je një qift, i ri. Po. Edhe për njësë për bënë lojna me një qikë tret, për gjelëzina përsa në tripa. E kuptoj. Që kjo ty që të keqë jashtë. Jo, lidhje me mua, apo lidhje me donën e kemë. Në regull. E me ty, me ty. E, okej. Apo kuptan, edhe tash, a ju që për bën i lofi ju për bolla, për sajnë, apo kuptan? Unë s'kom bën lofi për bolla, unë ju kom pjesë që tu. Ti vetëm e di. Apo kuptan? Ti se ke folë, e di, e di. Amo, se aje thash qëfar artistit, thash, për artistit thash duhet me ditë konceptin e artistit, se artistit është një njëri që qyshe një në bën një sam, bashkë qashtu është artist, po prap se prap, unë se kom bën, edhe u që, ajme më kalzu mu, që kam dëmë të ndosma, kush? Kadri Rogoqi. Po zamër ti nuk je një njëri super i sukses shumë ka një industri që më mjapë më kshila. Unë marrë kshila, po marrë për njerëzve që... Po në jashtë, pa e ditë që pas ke folë të jarë, dhe me thonë jashtë, thonë e kështë, thashtë qyshë të bonë, ty me kshilu ato për muzika. Apo kuptan, unë marrë kshila për njerëzve që kanë... Nëse ndinë kshila për jetë note, për klube note, për diçka, shkojtë e buzi, është që njëzët vjeqët industrija, dhe i thamë qyshë se pëdu me qelë një kafeq, me marrë. Kshila ti marrë për njerëzit që kanë përvoje, kanë jetë e kanë dështime. Edhe sukses. Po dhe për kanë dështime, që me di që mëjtë. Nuk marrë për i te, vlo, për kuptonë se na jena paka shumë një generat, edhe unë për veti, qajsoj një vetën, në shumë vetën që kom sukses ma shumë se ti. Po prapë se prapë kjo është personale, në është ati e super ma i dhest. Po nuk pres kshila për i te. Hajde që po thu njëherë për ma përmen, okej, e pas kemenu si kshil. Po kur ta përmen 20 herë, nuk është kshil, është sulm tani. është dëmtim. Jetu më sulmu mu, jetë të dorëshën që i të keqë mu. A përden ti po menan, kështu që... Po përnda jetë thash. Ne mu... Sonë i thash mirdonit, do ta them, pe kisha në plan për më prime, po dërsa të prisja dërin prime, duhet me e thënë, adin. O shqipe, une nuk mas pori asë, nuk ndikuna për komendëve tila. Nuk ka lidhje komenti, po pse duhet bërë kjo biset dhe me futë punë në mes. Po jo, po nuk duhet me futë punë. Po s'duhet edhe unë pëthëm. Sepse kjo është nëzirë ty keqë, do me të nëzirë Adrin keqë. Kjo dhe i gjëje, mos futë punë, se kjo është lojë. Mu nuk më nëzirë keqë komenti, gjithë sesi unë shumë besoj që ata vedolin keqë, prapë se prapë në fund e shojmë, kur full njëri pa lidhje, kur shpik gjona, kur ranë, unë i kam thënë vetëm kaqë i Lirianës. Në qofë se vazhdojnë, i kam thënë. Të flasësh e të flasësh e të flasësh. Më keqë ke bërtë. A më këpëton? Vetë do futesh në gratë kënë tënde. Po të tutën më smja mojtë zhogin a vëdin ljumet, tani që ata po bide. Po më rada e apë ka urna më si kape donë se përke. Ljume, kalëzike ljume, adët. Më si ka pedonë, së është, shka i jetë atë të të kalëzun njështë. Qa me po, qa me së po. More, nërësy rajtë tënë, 30 minuta u diskutu për video me Edonë, nësani u diskutu, pëllëshin palidhje rajshin, kur erdhe Edonë, thash pëllë thash me ata, thash si gjendë të thonë që i nga të bu, thash në lojit të flesht të pesë. A parë, zë t'ja bëshin Edonës të kanë rajtë ata. Edhe ja, në qëtë dhe qështu, hini Edonë, thapë, se po fëllë për mu, s'kem pa të fëllë për ty. Po, edhe qëta është i thajshin e donës si në konë të fullë për ti? Qysh më e nërësy, uhej, që më e kamerat. Shiko, arë. Në qyqët. Mua merë dhja bi, kur ma, jo ma shtruam, po në zërën një gjë që si shte e vërtet. Ti e trathare, e i të thush ti e trathare, është fjallë madhe. Trathare, e pabes, boberejshëm. Kur nuk e kam digjuar njëtën time, për kaj sa kam jetë, 32 vite jetë, nuk kam digjuar një ritmë këtë thënë,
je gënjeshtare, mashtron, nuk e di, shpif, kur, njetën time, njetë, edhe e pabes. Asiherë. Njështë si përpor, zotës tani përbuna nervës të minus të sene, para me ndët që u është u dhe si në minaj. Që është në minaj, ti përdojnë të pipidem shpekta. Që ta se kuptaj? Se un pe dik ku pe thum konceptin që nësë du me ndoll si ja u pus, ja u pus, po që është i pidën shpe, dhe njerë si pëtojnë ty traktore, e pa ftyrë sa ne, ty s'pi në minën për mi qitë jashtë. Ty për në bëndë shkirë, do me thonë edhe neve këtu. Mu marrë me tatash, mu marrë me rranat ty në manipulimet, mu marrë me gjestet e ullëtat që i bojnë. Jo, po në qovë se e vazhdojnë këshu me më... Sko ma që se e vazhdojnë, se për amëtën dy jo... Jo, po ka deri nuk e nominoj, në botë. Mosë nominojmë... Lumin e shumë finalist. Ka deren, ka deren, le ka deren te. Nominojnë a neve se smet më kërkush. Pasha zotë... Pinte na? Ka deren... Jo, ata dhe Blerandon. A do është ashtë, që ashtë, mu do është, qëshëm nominojnë, mu, jo Blerandon, po do është, ata mi nominojnë. Mu dhe ata. Pra, jo, Blerandon. Se kjo s'është kërka heq. Blerandon, Blerandon ka... Jo, që janë rej, që ake... Blerandon ka bërt një të një që kam bërë këta me mu. Me vetën, do me thonë edhe... Ja mora 30 sekunda, sëqarime, tank, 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 u që... Klub. Nominimin ka derin, pa e posa s'ne nominim. Pa, kur fa nevoje, e, që, që, që... Se me kom patru këtu, pa logik, se me nën, slogarit. Jo, jim konë mërzet shumë. Këshyre a kom, zamër e di që jeti. Jo, këmë marë, së në tjanë, se këmë marë, vëti se tanë mi ka marë. Këshyre me ka ardhë harë gjithë, halo, jo. Këtë hapë shumë kuenë zbina heqë më cigare. Se se pini cigare, për ju pësin cigare, më zidoj për krejtë. U për njeve shkaj pina. Ju mi adha atina, atina, atina. Jo, jo. Se me të më për cigare. Po. Ja japëm ato me një shie, ja japëm. Me një shie jep, ja. Ame me dy shie hunë ti. Dhe të rrinë, ja. Se për te nuk i pinë, nuk i pinë. Një me e ka. Jo, dhe, po si janë të pinë. Se në si pinë atjela. Dhe që janë të në i marë. Hajdi, hina mrena, se fëtoft.